Fshati Çrrav, rreth 30 km nga qyteti Korçës, mbledh tregtarët e bagëtive çdo javë. Në këtë treg zhvillojnë aktivitetin e tyre më shumë se 100 tregtar të ardhur nga fshatat të rreth Pogradecit, Korçës dhe Vollit Ersekës. Një vit më parë, Agjencia Rajonale e Shërbimit Veterinar dhe Mbrojtjes së Bimëve në Elbasan ka konstatuar se ky treg nuk plotëson kushtet minimale për funksionimin dhe shitjen e kafshëve të gjalla. Me vendimin përfundimtar të inspektimit është vendosur mbyllja e këtij tregu në muajin shtator të këtij viti. Tregtarët e këtij tregu nuk janë dakord për mbylljen e tij, sepse sikundër theksojnë, aty sigurojnë të vetme të ardhura për mbijetesë. Ne vim këtu do vim prap, vetëm po vim policën këtu që na heqim me zor. Ne do vim prap. Po ku kemi të ardhur atje? Taksat e paguajmë qeverisë në minje. Që nga mokra vim, që nga tunisat, vi që nga tunisat, vetë e vantitëm ku të vetë. Që të paguajmë makinën këtu që e si edhe atë një vicja ose një lopa ose një... Që ku i kemi lindu përse me ata aktivitetë, se ne po të ishim e shkollë, këshim vajtë në Tiranë, nuk rritë një këtu në Çrrave. Ndërko, tregtarët pohojnë se askush nuk ka shkuar për t'i informuar apo për të marrë opinionin e tyre lidhur me këtë situatë. Tregu nuk është afër rrugës nacionale, çka nuk sjell asnjë shqetësim nga ana e tyre. Ne këtu është jashtë rrugës kryesore. Vendet banuara s'ka, se këto kushte i ka. Ai gjeja për të bërë. Edhe pasaj s'jemi dakord. Këtu jemi jashtë çdo rreziku. Se ikin makina në rrugë, ikin si ikin, këtu është bosh fare. Thonë që do kërkojnë ta shpjen me një vend këtë nga anë e Pogradecit, por ati nuk është vendi përshtatshëm. Për ne fshatarët është e mira këtu. Për qytetarët është më ndryshe. Se ka makinë të dera, ne s'kemi makinë. Po mos jetë ky pazar pasoj do. S'ka nga vërtetë fshatarët njerë, nga do vjen. Këtu i kanë tërtarë ata e kanë tregun. Ky është vendi i zgjeruar, vendi i mrekullueshëm. Këtu është. Këtu vetëm një diçka s'ka ujë për të pirë, po. Për edhe ajo do të rregullohet. Tregtarët kanë paralajmëruar për përshkallëzim të protestave, nëse fjala e tyre nuk dëgjohet.